Përshkrimi Aliut radiallahu anhu për të devotshmit. Aliu, Allahu qofti kënaqur me të, kur i përshkroj të devotshmit tha: ata janë njerëz të ndershëm. Kur flasin, flasin drejt. Veshja e tyre është e thjeshtë. Ecja e tyre është modeste. Sytë e tyre i mbrojnë nga harami dhe dëgjojnë vetëm atë që ju bën dobi. Krijuesin në zemrat e tyre e madhërojnë. Çdo gjë tjetër jashtë ti, në sytë e tyre, është e vogël. Zemrat i kanë të përmalluara. Askujt nuk i bëjnë dëm. Kërkesat e tyre në dynja janë të vogla. Nderin e kanë të mbrojtur. E din se të bësh durim disa ditë të shkurtra, pasaj do të vinë ditë të rehatshme të gjata. Natën falen dhe lexojnë Kur'an. Kërkojnë shpëtim dhe mëshirë. Nuk kënaqen me pak nga veprat e mira. Allahut i friksohen. Bëjnë durim në vështirësi. Falënderojnë për begatit. Gabimet e tyre janë të pakta, dhe nga ata shpresohet e mira. Nga sherri i tyre, njerëzit janë të mbrojtur.